Të ndëruar shikues, ne rikthehemi transmetimit ton të drejtë për drejtë me të ftuarin e parë sot në ditar, është zoti Ervin Bushati, kryetari i Partisë Socialiste për Tiranën dhe kandidati që mban numrin 3 në këto zgjedhje. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën, është mësi. Zoti Bushati, ishte parashikuar që biseda jon të fokusohet për qëndrojmë mbi programin, mbi arsyen se pse duhet votuar ju dhe Partia Socialiste, megjithatë më vjen keq që duhet ta nisim kësaj këtë bisedë mes nesh. Akuzat rënda për Partinë Socialiste dhe një ngjarje e rëndë për gjithë opinionin publik që pa ndje këtë skenë që erdhi nga Elbasani. Si u ndjet ju edhe çfarë përgjigje keni si kandidatë në këto zgjedhje por dhe si pjesë e Partisë Socialiste? Partia Socialiste është e përgjegjshme dhe ndërgjegjshme për rolin primar që ka në shoqërinë shqiptare dhe në politikën shqiptare, patjetër si forca më e madhe politike në Shqipëri. Radh par dua të ofroj ngushëllimet dhe sadopak të lehtësohet dhimbja familjes për një ngjarje që është tërësisht e rëndë edhe me një sfond politik. Më vjen keq dhe i bëj thirrje çdo force politike që tregoj vetë përmbajtje. Nuk është kjo mënyra se si mund të jetojmë shoqëri, nuk janë këto zgjedhjet dhe nuk mund të përdoret vetë gjyqësi, qoftë ajo dhe politike. Ajo që dëgjuam ishte justifikimi një vrasje nga përfaqësuesi i Partisë Demokratike, sepse nuk mund të ketë trupa paramilitare. Ajo që ka ngrit PD-ja dhe thot me aq krenari është njësoj si SS-ët në kohën e nazizmit, ndërtuara nga Hitleri në vitin 1925, trupa me armë që bëjnë vetë gjyqësi. Nuk ka kapacitet asnjë në Partinë Demokratike, asnjë në trupat paramilitare, në çdo lloj grupimi, të marrin dorë ligjin dhe të bëjnë prokurorinë, gjykatën dhe të dënojnë për një vepër penale. Zoti Bushati, ju thoni trupa paramilitare, Partia Demokratike pretendon se është një strukturë për mbrojtjen e votës në kushtet e detyrimit, kur shteti ligjor nuk funksionon sipas Partisë Demokratike. Atëherë duhet marrin armët. Kjo është zgjidhja sipas argumentit të Partisë Demokratike, si quhet struktura paramilitare. Atëherë bie që çdo parti në Shqipëri të ketë strukturën e vet paramilitare, të mbajë armë dhe dalë dhe të vendosë se si dënohen njerëzit. Në Shqipëri nuk ka dënim me vdekje. Dhe për vepra penale që mund dënohen 3 deri 6 muaj, në qoftë se provohen dhe në qoftë se e thot gjykata, ti s'mund t'i marrësh jetën tjetrit. Sot e Bushati, nga ngjarja e djeshme aludohet se ka qenë përplasje me armë, përplasje fizike që mund të ketë nisur si provokim verbal ose akuzat e PD-s janë se po shiteshin votat, po bleheshin ato. Ç'a provash kanë? E çuan në organet kompetente. Pra çdo njeri dhe thanë se e paralajmëruan para se ngjarja të shkonte në këtë rezultat. Domethënë kjo justifikon vrasjen. Në asnjë moment nuk do të justifikojmë vrasjen. Nëse ti ke mendon se ti mund mendosh dhe gabim, dhe ti nuk e di se kush është. Jemi dhe në muaj e zëm se kishin dhurata. Është muaj Ramazanit. Ku e di ti çfarë kapacitetesh kanë dy ish polic që ti je parë? Ky është aksident që pritet ndodhi. Nëse ti armatos sa njerëz që janë të qytetit dhe i çon me qytet tjetër, i eksporton aty dhe i je parë, ata do dalin çfarë do bëjnë? Do marrin në dorë, do bëhen si sherifa në perëndimin e Zoti Bushati, përpiquni për pak sekonda të mos mendoni si politikan ose si kandidat i këtyre zgjedhjeve. Unë mendoj si qytetar i Shqipërisë. Jeni duke bërë fushat. Edhe në qoftë të se mendojnë ata. Keni disa provokime, njoftoni autoritetet e drejtësisë, njoftoni edhe policinë. Nuk kemi, ne s'kemi pas asnjëherë forca të armatosur. Edhe ka konflikte fizike dhe përfundojnë me vrasje në prezencë të forcave policore? Kjo është nuk është 97-a që ti armatos, se kanë bërë njëtën gjë, njëta forcë politike. Kjo nuk është 97-a, nuk është as 98-a që ti armatos sa qytetar dhe i çon atje për të mbrojt votën me armë. Ku ç'a kapaciteti kanë ata për ditë se ç'a po ndodh në atë vend? As se kanë idenë fare. Nuk janë as të trajnuar, nuk janë as prokuror. Kjo është domethënë si në perëndimin e largët, që dilte një sherif aty dhe mendonte që ndodhte diçka dhe të vriste. Ku ka ndodhur kjo në jetën e Shqipërisë? Është shumë gabim. Ta zëm se kanë bërë dhe atë dhe ta zëm. Dhe nuk e kanë kapacitetin ta vendosë as zoti Bardhi, se nuk është as prokuror dhe gjyqtar dhe t'japi vendimin, aq më pak ata ish policë. Nuk e ka asnjë në botë, nuk ka një strukturë tillë në botë, nuk ekziston. Vetëm në Gjermaninë naziste kanë pas SS-të të ndërtuar me trupa paramilitare me armë për të mbrojtur liderin suprem. Vetëm në Gjermaninë naziste. Nuk ka ndodhur asnjë vend botë dashur në Shqipëri. Po si përgjigjeni këtij argumenti që ju nuk po e quani argument që nuk funksionon shteti ligjor edhe janë të detyruar të funksionojnë si sepra. Pra, të mbrojnë votën edhe të mbrojnë këtë rast edhe drejtuesin politik që thuhet se është i kërcënuar dhe intimiduar nga Partia Socialiste. Është pyetën shumë saktë edhe herën e parë. Dhe në qoftë se mendojnë ashtu, janë një parti politike që po kërkon ndryshoj realitetin me vot dhe të kërkoj qytetarëve me vot, jo se po s'mori votën do dalë me armë, se ajo që po thot ai sot është preludi i një revolucioni me armë nesër. Sa i thot vota u mor, qytetarët nuk na mbështetën. Ne do marrim armët në emër demokracisë. Jo, ai beson se vota po i kërcënohet. Nesër ai me datë 27, me datë 27. Duke bler atë, sepse kështu mendohet se ka nisur incidenti që në fakt zanafillën duke ta ketë në ditën e verës. Ky është supozim. Vrasja është e vërtet.
Vrasja ka ndodhur dhe kanë vrarë një njerëz, një krye familjar, një doktor, një mjek. Ja ta zëm se e kishte gabim. Nuk është kjo mënyra. Së çfarë, s'kan kapacitete ta gjykojnë, çfarë do thotë kjo? Me datë 27 do dalin me armë për të mbrojtur votën, se do humbasin dhe pastaj do thonë, pra kjo është sjellja e Partisë Demokratike. Nuk mund të ndërtosh, po të ndërtosh struktura të armatosura dhe t'i lëshosh në fush, ajo do ndodhi. Është aksidenti gati për të ndodhur. Sot deputetë, megjithatë nuk po më thoni për asnjë moment asgjë për atë që mendon se është zanafilla e kësaj ngjarje. Është zanafilla e kësaj. Alba, nuk mund të marrësh në dorë dhe të vrasësh dikë se ti mendon që po blen vota për një krim që dënohet 3 muaj. Asnjë politike nuk shkon me vullnetin për të pasur viktimë. As kemi nevojë në interes të kujtës të kishte blerjen e votës. E dënojmë tërësisht. E dënojmë tërësisht se bëjmë ne, e bëjnë tjerët. Ne i majorancën këtë vot nuk na duan dhe nuk e ndryshojmë rezultatin kurse ka ndryshuar një herë. Nuk na duan incidente, jemi fituesët dhe na duhet. Sot deputati, a ishin ata njerëz mbështetës së Partisë Socialiste jo, në këtë qarë? Jo, si janë, kush ta që janë? Nga ishin nxorë këtu. Ishin të njëjtat figura që në fakt u përplasën edhe në ditën e verës me mbështetjen e Partisë Demokratike. Parti Socialiste. Një nga mbështetës tash, nuk thash antar. Po ku e dini ju? Po ju pyes. Po asu se di se s'kam qenë dhe nuk i njoh. Dhe se kam krahun tuaj. Nuk po mbështesin krahun. Ishin qytetar që ndoshta janë nxerur nga sharrit që dëgjuan. Ku e dimna tash? Ky ne jemi gjyqtar. Jo, kjo është pyetje. Kjo është pyetje unë. Sepse besoj se nuk kam mësuar se jam gjyqtar. Nuk jam gjyqtar. Jo, nuk i njohim gjithë mbështetjen. Mbështetës Partia Socialiste ka 800.000 votues. Të 800.000 votues që mund të marrin në dorë të thonë diçka ose të bëjnë diçka, duhet të vriten me armë nga Partia Demokratike. Indicia dhe informacionet që vijnë nga qarku i Elbasanit thonë se zoti Gjuvani tashmë i ndjer. Ishte një eksponent i rëndësishëm. Ndajmë gjëra tash. Kan peshë. Tjetër gjë të mendosh që ai ka dalë me marr votë. Dhe nuk e dimi kujt partia dhe për kë e do dhe për kë kandidat. Dhe tjetër gjë të vrasësh një njerëz, është 100, i ke dhënë dënimin kapital atë njerëz, nuk vjen më 100 dhe ndoshta 1 2 3 gabime. 100 është ajo, kanë dal, kanë marrë armët, kanë vrarë njerëz, nuk ka lidhje fare njëra me tjetrën. Zoti Bushati, ne besoj se jeni dakord, nuk ka subjekt politik që do ndonte të perceptonte ngjarja në këtë dinamikë që ne kemi një orë të fundit. Prandaj themi shteti ligjor ndërhyrje autoriteteve, a duhet të ishte një natyrë tjetër? Kishte një paralajmërim që ishte dita e verës, pra kishte një lloj tensioni në këtë qark. Ka tensione kudo. Gjë e parë që duhet bëj policia është të shkojë të pyesë presidentin çfarë do të thotë, mprehni sfurqet edhe spatat edhe sopatat edhe lopatat. Po pse duhet policia presidentin kur ka mundësi? Alba, do mbesh të mbaroj se nuk kemi në debat. Të lutem tash se kam një mesazh që duhet ta jap këtu. Ne dënojmë shitblerjen e votës. PD-ja nuk po dënon vrasjen. Ne dënojmë shitblerjen e votës, një mas që në kodin penal shkon 3 muaj, 6 muaj dënim. Vrasja kapitale nuk ekziston në Shqipëri, nuk vritet njeri në Shqipëri, nuk e dënon as ligji. Nuk ka më varje, nuk ka më pushkatim, nuk ka vrasje. Ne po distancohemi nga blerja dhe se këshillojmë dhe nuk duhet ta bëj asnjë. Ka ligj që merret për. Nuk vritet njeri u, Alba, është tjetër gjë fare. Ne dënojmë shitblerjen, ata nuk dënojnë vrasjen. Po ju pyet po pa justifikimin e vrasjes, sepse zoti Bardhi maksimumi që tha në reagimin e tij. Nuk tha që dënojnë vrasjen. Tha që ishte moment, e kam dëgjuar. Një incident, një vrasje në rrethanat e vetëmbrojtjes, pra i detyruar. Nuk tha Partia Demokratike e dënon vdekjen dhe vrasjen dhe armatosjen e popullatës në këtë vend. Nuk e tha. Po përpiqet justifikoj një vrasje. Ky është justifikimi një vrasje. Në asnjë moment nuk ka thënë ndjeri ngushëllim e familjes, ne dënojmë dhunën, ne dënojmë vrasjen, nuk duhet të ketë trupa të armatosur. Nuk e ka thënë për asnjë moment. Del të thotë që ne mendonim, po nëse janë të vërteta ato që mendonte zoti Bardhi. Po nëse nuk janë të vërteta, e kthejnë do të njëriun mbrapsht ata. Gabojmë, por kam dëgjuar dhe presidentin Meta që ju sapo e përmendët dhe zotin Bardhi që ka shprehur ngushëllimet dhe nuk kam parë justifikim të vrasjes. E vetmja gjë që mund t'ua konfirmoj tani me shumë siguri ishte se tha që incidenti i cili përfundoi me pasoja të tilla tragjike ishte në kushtet e vetëmbrojtjes së detyruar, sepse kishte një përleshje fizike deri te armët. Po pse njoftove, shiko tani. Jemi në një vend në NATO, jemi në një vend ku do pretendojmë të shkojmë në zgjedhjet e lira dhe të ndershme mbas 3 ditësh. Dhe ti ke trupa të armatosura për të influencuar dhe për të mbrojtur votën në imagjinatën tënde? Nuk është parti politike kjo, është forcë paramilitare, SS-e naziste. Nuk është forcë politike, nuk funksionon kështu. Sot deputetë, në çfarë shteti ligjor nuk funksionon ka, të rudash kanë struktura paralele. E cakton Gazbardhi? Mfal, Gazbardhi çfarë është? Zoti që cakton që nuk funksionon shteti? 80% e qytetarëve. Një epizod është fakti që aty është qelluar dhe ka shkuar deri në vrasje në prezencë të Alba, trupës policore. Bën pyetje apo bën kundërargument me mua? Do të ndesh të përgjigjem. Po pra bën një pyetje dhe mbler mua si intervistuar të përgjigjem. Jeni këtu është shumë e rëndë. Nëse ka dyshime, në radhë të parë herë nuk është kështu. Se 70% e qytetarëve shqiptar mendojnë ndryshe dhe si? Votojnë Partinë Socialiste. Dhe nuk mendojnë që për votën tani, po flasim për shtetin ligjor, reagimin e tyre dhe ndërhyrjen që duhet kishin institucionet. Barda, mfal, Alba. Kush e cakton të sa funksionon? Zotin Bardhi besoj. Po pra, Bardha.
Zoti Gazi nuk është bardha, ta sqarojmë. Jeni ju Alba. Tani, në qofë se me ndonë dikush një 1% e populatës që nuk funksionon shteti ligjor, përpiqet i bindi pjesën tjetër 99% populatës që ta ndrojmë me votë, jo të marri armët, se këshu i bje që çdo parti e vogël, sa do e vogël, kur me ndonë që nuk funksionon shteti ligjor, armatoset, merë altien pistoletën në brez, edhe del malit. Ky nuk është shteti ligjor, ky është akti dënueshëm dhe duhet të distancoj Partitë Demokratike, jo të justifikoj vrasjen. Të deputati, të rishemi nga rasti në fjalë, shumë tragjik. Dhe janë të përdorur ata që janë dënueshëm. Një mesazh që s'duhet t'jepe nga asnjëra prej palëve politike, ju po më thoni se distanconi edhe nga akti që pretendohet se mund ta kenë kryer mbështetës së Partisë Socialiste, por më thoni se cili do të jetë vrasja të tjerë. Afekti që mund të ketë kjo ngjarje rënd në ditët e vim, vetëm 3 kanë mbetur deri në ditën që shqiptarët duhet vendosin edhe të votojnë. Nuk ka pasur asnjë lloj tensionimi deri tani në situata, ka qenë shumë e qetë. Jo, tensione ka pasur në Elbasan. Tensione ka pasur në Brëm në Poliçan, ka pasur në Vlorë, në Kavaj, pra nuk është rasti i izoluar, por ky është më tragjik, përfundoi i tillë. Kanë qenë raste të iniciuara dhe të me një sfond politik të veshur nga opozita, sepse i duhen një justifikim për ditën e humbjes. Kjo është ajo që shikoi un kudo. Pra një president që ka marr rolin e ka marrë pelerinën e krye opozitarit dhe sot është zëri i parë në opozit dhe përpiqet të jetë kudo dhe ta acaroj dhe të bëj eksplozivin në çdo situatë sa do palidhje dhe sa do periferike, siç ishte rasti i zyrave të një partie që s'do marrë as 0.5% në zgjedhje dhe shkon presidenti aty dhe bën një dramë të madhe aty sikur po pushtoi bota. Sot i Bushati ishte një plagosje në Kavaj ku ju e pat gjithashtu presidentin, nuk është tragjike? Ne çdo funksion i policisë, i çdo autoriteti duhet të merret dhe ta hetoj çështjen. Në Shqipëri ka plot raste ku mund të ndodhin, ka aksidente, mund të ketë dhe raste të tilla kriminale. Le të lëm autoritetet të merren, se po të merresh dhe të thua që çdo gjë që ndodh në Shqipëri ka sfond politik dhe ti vihet presidenti nga mbrapa në karburant politik. Çdo ngjarje kriminale, atëherë i bie që kemi pranuar që nuk kemi në demokraci dhe s'ka shtet. Ngjarje të tilla në destinacione të tilla përkojnë me fushatën elektorale, me kampet politike dhe ndaj i vishet sfondi politik. Një ngjarje e tillë kriminale në 10 ditë apo në një muaj mund të ndodhi në çdo vend të Shqipërisë. Puna është tani çdo ngjarje kriminale i vihet një sfond politik. Dhe patjetër, nëse ti a del dhe thua që mprisni para disa orësh, del presidenti thotë mprisni çfurqet, sëpatat, lopatat, dhe B, Partia Demokratike, merë sa njerës dhe ju je parmë dhe i nëzjerë të armatosu në rrugë, qa preti që të ndodhi? Ke dinamitin këtu, ke dhe atë fitilin, dhe dinamitit dhe fitili bëjnë konekt, lidhen dhe shpërthejnë. Nga një krake fitilin e presidentin, nga një krake dinamitin e të armatosurve të PD-s. Zotë Bushati, sondazhe të regojnë se kam bi 11% pa vendosu në këto zgjedhje deri në momentin e këture incidenteve, pra edhe në që vjen para prakisht, a besoni se afekton rritjen e kësaj përshindje ose mos pismarri në zgjedhje epizode si këto që pam? Episodet si këto tregojnë fytyrën e vërtetë të partive politike, të individëve të cilët kanë mbajtur peng të vend me dhunë dhe me armë. Dhe tregojnë që ka parti që janë gati, partia e dytë në Shqipëri, partia e dytë në Shqipëri ka ngritur sot në një ngjarje të paprecedentë në demokracinë shqiptare, në Europë, nuk e di me ndonjë vend, një parti politike që ka një trup të armatosur. Kjo është e paprecedentë. Nuk votohet Partia Demokratike, kështu asnjë mos ta votojë Partia Demokratike. Qofse mendon që me armë do marrë votën. Se deris, në qofë se do kishte aftësi bindse dhe tishte e sigur të përfitoren dhe nuk do ta kishte problem, do ta merte me votë, se nuk ka gjë që ndalon votën. Dhe pas ka në kap ata me të vetën dhe s'ka as prova, një furgon që do ndryshoka rezultatin e zgjedhjeve në Shqipëri, kur dihet që nuk ka forcë që ndryshon votën e popullit. Nuk ka forcë. Kjo është një forcë politike e dëshpëruar që ka marrë armët për t'i treguar qytetarëve që mund të bëj atë që donte të bënte ndoshta dhe ish presidenti i Amerikës, që ta mbante me dhunë dhe thoshte o iki un o ja e djeg vendin. Nuk mund ta djegin dot vendin këto, as nuk e mbajnë peng. Dhe Bushati ata nuk kanë çfarë mbajnë, thjesht duan të bëjnë rotacionin, duan të vinë në pushtet. Me armë. Se kjo është argumenti. Kanë 8 vite që bëhen gati, s'kan sjell një ide, se derisa përfundojnë dhe denigrojnë edhe precedojnë, bien në nivelin armës, në nivelin e luftës, nuk kanë asnjë ofertë për popullin shqiptar. Zoti Bushati, pas këtyre akuzave, ne pak ditë më parë kemi dëgjuar një ftesë që tingëlloi e çuditshme nga kryeministri Rama për bashkëpunim me opozitën. A besoni se duhet të qëndrojë ende e vlefshme ajo si ftesë në adresë zotit Basha, pavarësisht se keni disa kushte që duken të papërmbushura? Ne jemi të gjithë shqiptarë dhe jemi të përgjegjshëm. Dhe jemi këtu që të themi dy fjalë më të urta se sa ata që kanë armë dhe të bëjmë diçka më shumë për këtë popull, për këtë shoqëri, për këtë vend që ne të ecim drejt Europës dhe ta kemi kokën lart. Se dolëm me kokën lart nga tërmeti, dolëm me kokën lart nga pandemia
dhe bëjnë kështu incidentesh kastile sepse e dinë që nuk fitojnë dot. Dhe e gjitha kjo është. Dhe ne jemi gati për çdo gjë që ka të bëjë me demokracinë, patjetër që të bashkëpunojmë. Dhe bashkëpunimi është fair edhe në opozitë. Pra dhe nesër kur të dalin humbës, mos bëjmë po të njëjtën gjë, të kapin molotovin, të kapin armën, të bllokojnë rrugët, të djegin semaforët, djegin pemën e vitit 3, të shkulin shenjat e Ibrahim Rugovës nga rrugët, të sulmojnë muzeun kombëtar, të djegin flamurin, pra të gjitha këto mos ti bëjnë nesër. Dhe si opozit këtë mund të bëjë zoti Basha, dhe të distancohet nga dy tjerët që me sa duket e kanë marrë me shpatë në dorë historinë e partisë tyre. Siç ishte atëre diktatori që thoshte ne do të çajmë historinë me shpatë në dorë dhe këta kanë vendosur ta çajnë me sopatë në dorë edhe me armë në brez. Zoti Bushati, kjo është besoj intervista jonë e fundit para 25 prillit dhe komunikimet e tjera do të kemi pas rezultatit. Më thonin sekondat e fundit, pse mendoni se do ta bëjnë ose pse duhet ta votojnë Partinë Socialiste për rikonfirmim në mandat të tretë? Partia Socialiste është forca më e madhe politike në Shqipëri, është forca që ndërton, që mbron si nëna dhe jo një forcë që vret dhe shkatërron dhe djeg dhe nuk bën as 97-ën, as Gërdecin. Por ka mbrojtur qytetarët shqiptar dhe kur Zoti apo natyra është treguar i ashpër si me tërmetin, me pandeminë dhe sot proceset të dyja po ecin shumë mirë. Jemi vendi i parë në Europë që mund të hapemi. Dhe un jam gati të vi këtu dhe me datë 27 apo 28 ku të mbaroj numrimi për fitoren dhe të them që ne do jemi një vend që do hapim para Gjermanisë nga pandemia, para Francës, para Spanjës, një vend që i varfër dhe i vogël i arriti sot të vaksinoj gjysmën e popullatës që ka nevojë për vakcina. Zoti Bushati, besoj të jeni dakord me mua, kjo është një detyrë e juaja. Është detyrë, po që shumë vende tjera që ka të bëjë dhe me aftësinë se sa punon. Çdo njeri ka detyrë. E ka dhe kancelaria Merkel, po është e bllokuar Gjermania. E ka dhe kryeminist edhe presidenti Macron, po është të gjithë kanë detyrë. Zoti Bushati, po flisni sërish me bindje për të disa të intervistë për fitoren dhe unë besoj se keni disa kuota në idenë tuaj se sa mund të shkojë Partia Socialiste. Të gjitha sondazhet, takimet, punët që ne bëjmë na tregojnë që e kemi mbështetjen e shumicës shqiptarëve. Ajo që shikojmë dhe është të dëshpëruar shpërdorimi i armës nga partitë të tjera që e dinë që do humbasin. Ne do dalim patjetër majoranca e vetme në këtë vend, nuk është misioni i pamundur, kemi bërë në 2017, kemi marrë 74 mandate, mendoj që do arrijmë të njëjtën shifër prapë. Se qytetarët e bëjnë dallimin ndërmjet atij që shkatron dhe djeg dhe vret dhe atij që përpiqet ta mbrojë shoqërinë. Zoti Bushati, unë ju falenderoj për këto minuta. Faleminderit, është kënaqësi.